Unë i kërkoj sot prokurorit të shtetit që të ketë një hetim penal mbi këtë çështje. Është sigur, është cenu siguria jonë kombëtare. Bija sërbe na e ka imponu votimin në kuvendin e Kosovës. Na ka dëpërtu deri në gjykatën kushtetuese. Kjo është e patolerueshme. Kjo është e patolerueshme. Nuk jemi cenu asnjëherë më shumë se sa kësaj here. Asnjëherë. Unë me pasqen pozitën e tyne për besë, në ashtu edhe kisha pasur në me ardhë dhe më ballafaqu me një çështje se po duket me qenë tepër e rond. Por të vërtetës nuk mundet më ikë. Sot po ikin pe kësaj seance. Po nesër nuk kanë më shumë më ikë. Ata kanë më vonë përgjegjësi me çka cila agent ka qenë ajo dhe cilat kërkesa ja kanë përmbush pjesëtarit të bijës në Kosovë Milan Radojçić. Çka i kanë përmbush ata? Çka i kanë shtyë ata? Cilat janë çështjet e cilat i kanë shtyë së bashku me Milan Radojçić. Faleminderit.